Është trenimi do nigjerisë fermore është fillon don. Ushtrimet e mëngjesit janë breakdet, pastaj kthehemi tek palestra apo tek veni domon që ku trajnohet, mësojnë taktikat mbrojtëse. Mirë, por nuk janë taktikat mbrojtëse për neutralizim arrestim, domon sepse nuk janë pjesëtar policor, po don situata don që ndodhin sot kapja shambull fyt, ngulfatja, kapja në tokë, don kapja për flokë, shumë mënyra tjera, mësohen teknikat. Mirë po, pastaj ma vonë, do më demonstrojnë njërë, si më themi, 99% do në si realitet.